Ish krye parlamentari Kadri Veseli Paranisjes për në hagë ka vizituar partinë e ti, partinë demokratiket Kosovës dhe u ka dhënë rekomandime e kshila bashkëpuntorve të ti. Kështu ka deklaruar në nënkryetari partisë Memli Krasnici dhe sekretari Uran Ismaili duke konsideruar sakrifit të radhës për baljen e veselit me specialen. Djemë të liris, si pas tyre, po këthejen për të mbrojtur edhe njëherë luftën e uqëkës. Paracitja i shkre parlamentarit ka dreveseli para gjykacit të procedurës para prake në hagë ka në gjallu reagimin në Kosovë. Në në kuvendit, njëherësh edhe nënkryetari në kryetari partiz demokratike të Kosovës, Memli Krasnici, ka shkruar për ullëtimin dhe sakrificën e ashim thacit e kadri veselit drejtë rrugës për liri. Ata e mundën frikën, nuk u dërzuan, e më poshtën Serbin dhe Kasapin e Balkanit, mërën mbështetën botës që u reshtua drejtë dhe fituan luftën një rëfem këj pabesueshëm, i arë dhe i pa Ka shkruar Krasniqi në Facebook. Më tutje, Krasnichi ka shkruar se. Ushtria qërin të are Kosovës që bëri luftën e domës doshme, të pastrë dhe mbrojtëse, është tregimi sukses shëmë për liri dhe pavarësin e vendit tonë dhe vlera më e lartë e ti. E tilë do të mbetet për gjithmonë. Edhe sot, kur për e bëm beteje në radhës në hagë, të cilës sërisht për i prind jemt e njëjtë, vetë sot me flokë pak më të thinjura dhe ashtu si që i busqeshen ati fatit në fillim, do t'i busqeshin edhe kësaj beteje në fund. Pas goditjeve të rënda që morëm, ishte jash zakonisht e vështirë të shkruaja për zhvillimit e këtyre ditve, por krenaria, ndjenja që frimzoj grupin e qlirimtarëve në rrugën e liris, është me e forë se gjithë tjetër. Kështu e ka njësë reagimin e ti në rrjetin social Facebook Uran Ismaili, sekretari për gjithëshem i PDKs, duke treguar edhe momentet e ditës kur veseli ishte njësër për në hakë. A i tha se para se të njësët në hak, lideri kësaj partije përveç takimit me familjen, e kishte vizituar edhe subjektin politik që e drejtoj për disa vjetë. Kadri Veseli ishte një djali ri kur nisi luftën, për ëndra për liri ishte e vjetër me shekuj. Kjo ëndër shekullori dha fuqi që së bashku me Hashim Thaqin, e shumë shok të tjerë të themelojnë forcen ushtarake më të sukseshme në historinë e Kosovës, ushtrinë që lirimtare të Kosovës. A i më te i ka deklaruar se djemë të liris po këthejmë për të ambrojtur edhe njëherë luftën e uqëkës. Në fund nën në kryetari PDKs ka deklaruar se fatke cishtë beteja për shtetin dhe historinë e Kosovës nuk ka përfunduar, duke shtuar se Kadri Veseli ashim tha që Jakub Krasnici, Recep Selimi e Salim Mustafa me krenari do të rikonfirmojnë se lufta e tyre për liri ishte e drejtë, dhe se populli Kosovës me krenari do të tregoj që liria ka emër dhe se u që kë është emër i saj.